Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! derit! Mie këtë japi në urdhër, mos i ignoroni këto shenja në vesh, të regoj nëse për vuani nga kjo së mundje. Humbja e dëgjimi ndodhë për shkak të rethanave të ndryshme dhe probleme më i madh me të, është se vetën fillimi do besimit të kësa ishqise nuk përfundon me kaqë por mund të ndërmeren edhe me problemet të tjera të organizmi të uaj të cilat mund të vërehen me kalimin e viteve. Simptomat e ershme janë të vështira për të doluar, da i ekspertët ka në orientuar shkollën e mjekësis në Universitetin e Washingtonit se ku duhet të përqëndrojemi për shkakta trubimit të rasteve ku përshin edhe situata e umbje së dëgjimit, ku rastet mund të bëhen kritike dhe shenjate para, mund të jenë të padalueshme nga personat e thjeshtë. Një nga simptomat e para më të zakonçme të umbjes së dëgjimit është për të përtu kërkuar njerëzve më të cilën po flisni të përsërisin atë që ka në thërë. Sigurisht do të njih një qartë situatë në të cilën nuk keni dëgjuar diçka sepse për shumë një makinë ka kaluar pranë jush, por në situatët të tjera kur nuk mund të dëgjoni se qëfar po ju thonë në bashkë biseduesit nga bisedat private, mund të dyshoni për umbjet dëgjimit dhe kjo mund të bëhet qka ka larmant për të bërë kontrole të uaja të këmje ku o Ju nuk dëgjoni gjoni tinguit nga mjedisi. Ju mund të jeni në gjëndje të dëgjoni gjoni personin që keni bërbal, por ekspertët këshiojnë në dë kontroloni nëse mund të dëgjoni gjoni tinguit për e thjosh. Zhurmat e makinave, erat, cicërimat e zoqve, këto janë të gjitha gjërat që mund t'i dëgjoni gjoni gjdo di. Nëse vëreni se nuk mund t'i dëgjoni, konsultoni me mjekun tuaj në gjdo rast, pasi në të kundërt, gjëndja juaj mund t'jet alarmante dhe shëndeti juaj mund të ketë gjëndje kritike. Nëse ndjeni një gushë mëzhim në veshin tuaj, duhet të bëni një Shumë njërës me umbje të dë dëgjimit kanë gjithashtu një gjëndje të quajtur të ringëdhima e veshit. Kjo zakonisht shëqërohet me zhurme në vesh, por mund t'jetë të, të tinguj të ndryshëm që dëgjohen pa ardhur fare, dhe mjedisi juaj mund tjeti shkatruar. Ju mbështeteni në ledzimin e buzve, Njerëzit me humbje të dëgjimit po në mënyrë të pandrëgjeshme, fillojnë të më në ledzimin e buzve kur flasin me dikë. Nëse ju duket si kur keni vështirësi të kuptoni dikë, kur a nuk është përbali ush dhe nuk mund të shihni buzët, do të ishte një ide mire që të bëni një test të dëgjimit për të kuptuar gjendjen të uaj Disbalanca ushqimore gjithmonë e më shumë mundohet jetë një faktor në humbje në dëgjimit. Lëndët ushqyve se të dobishme për mbrojtjen dhe përmirësimin e dëgjimit janë. Vitamina A, folati, magnezi dhe shumë element të tjerë vital. Tintu se i karakterizuan nga një kumbues kronik ose gati kronik mund të përmirësohet nga vitamina B9. Ashta kësa me gjitha të mund të rrisë shance të uaja për i më këmbje në umbje së dëgjimit të shkaktuar anga zhurma. Mos e lëndoni ushqyerjen me ushqime të pashëndechme, por mbroni dëgjimin të uaj duke konsumuar ushqime vitale. Prandaj, dëgjimi vlen të përmëndet edhe për simptomat e asmatikve me vitaminën A, dhe të përmirësohet edhe cilësia e dëgjimit me zinc, magnez, dhe lëndu është që e se ndikoj të mbrojtja kundër stresit, parandalimi parandalimit dëmtimit radikaleve të lira, përmirësimi qërkullimit të gjakut dhe përmirësimi metabolizmit të cilat janë të lidhura me njëra tjetërën dhe ndikojnë në të këhumbja e dëgjimit. Dëgjimit të gjithve naturisht bje në mosh dhe njerëzi shpesh ka në njërin vesh që dëgjon më mirës të tjetëri, por nëse humbja e dëgjimit shfaqet pa pritur, Në një vesh pas një arsye të dukshme, mund të keni pasur humbje të papritur të dëgjimit ose një lloj shurdhimi nervor. Rastet me SHL sa vijnë dhe shtohen. Arsyeja kryesore është se njerëzit nuk e shohin atë si një problem serioz dhe nuk marrin kujdesin e duhur mjekësor që nevojitet. Kjo vonesë rrit rrezikun e humbjes së përhershme të dëgjimit. Nuk dihet se çfarë shkakton dhe SHL-n, që është dëgjimi i sensorëve të ulët por ekspertët të regojnë në disa arsyet të ndryshme, si infekcionet virale, një mos funksion në sistemi një mund, një dëmtim inflamator në vesh, ose rjedhja e blokuar e gjaku në vesh, ose madhje dhe një kumbimi këtyre. Se e lëja mund të preki njerëzit të të gjitha moshave, me gjitha dhe ka tendencën të ndollë më shumë në vitet 50 dhe 60 të jetës. Zakonisht godet një vesh. Jo mund të dëgjoni një pip ose të ndjeni si kur është i blokuar. Dëgjimi shpesh nuk ikën kënë me njerë. Êshtë një rënje graduale për disa minuta, por edhe disa orë si rjedhoj e ajrit nga një gomë. Përveç problemeve me dëgjimin se lëja mund të ndikoj edhe të ekulibri, gjë që rritë reziku në rënjes. Se lëja gjithashtu mund tjetë një shenje një stomaku ose tumorit të vogëlë. Se hëlloja i njërojët se të simptonat ndijen të një ura si ftohje blokimi veshit ose ui në vesh. Njërzdit përpichen të trajtojnë atë me ilat që të ftohta ose të sinuseve, pika të veshit ose pastrimit të veshit. Ata me ndëjnë e se është vetëm një moment i bezdishëm dhe do të largohet, kështu që anë ashkaloj në dhejës atjetët të, të përvon për ta. Koa është telvësore për të kursuër dëgjimit. Ju keni një dritare 10 deri në 15 ditore për të trajtuar së e për ndryshe humbja e dëgjimit bëhet e përershme. Pra siguroni që të shkoni të kmjeku ose të merë një rekomandim për të vizituar një specialisht veshi, hundë dhe fyti, sepse mos dëgjimi shkon gjatë gjithë ditës. Me gjithatë edhe një trajtim me kohën ju mund të rrisë një dëgjimin e plot. Se në shumicën e rasteve së hëllëja e but mund të shërojt për njerëzit me umbjet të dëgjimit të moderuar ose të rënda të bëjë në një riperim total të vetëm 20% të rasteve madje dhe me trajtimet më të shpeta. Se lëja trajtojt me konsideratë gjatë një periullet dy deri në tre janësh, ju jo mund të meni ila që orale ose për mes një injekcioni. Pilulat do tila si ato të cilat merë në me një dozë gjdo ditë për 14 ditë, dhe me pa dozat të vogla për një avë mund të përmirësoj në disi dhe gjimin tuaj. Steroidet orale janë më të rachme për të marë për mund të kene efekte anësore, si bezdisje në stomak, presion mi lartë i gjakut, lëkundje të humore dhe pa gjumësi. Injekcionet të përgjithshme nuk kanë efekte anësore sistemike, por ato mund tjene të pakënçme dhe njerëzit duhet të shkojnë të kmjeku për të marë ato. Disa mjekim rekomandohet për steroide orale dhe i njëtues me shpresën për të rritur nivelin e rikuperimi. Pas i da gjonit këtë video, dhe juftoj ati bënit like, dhe të shpërndanit atë në profilin të uaj, në mënyrë që të informohen dhe miqët e tu. Gjadive dëftohët të dimrit, është mëse normale që të ndjeni zhurma të qëtichme në vesh, si pasoj e kontaktit me tëftohëti, por nëse ndjeni një zhurma dhe të ringëllim të qëtichme gjatë gjithë kohës, është momenti të shqetsojnë edhe të kontaktoni me mjekun të Mund të jetë një fishkëllim, të ringëllim, gjëmim, kumbim, ose thjesht një pulsim të cilën mund të ndjej vetë personi. Kjo gjëndje shëndetësore e një orë me emrin tintus prek pëthuese 17% të popullësist në bot dhe mund të kryojt në veshin e jashtëm të mesëm ose dhe atë të brëndshëm. Shka që të zhurmave në veshja janë të ndryshme dhe përfshinë dëmtimin e qelizave të dëgjimit, së mundje në zonën e dhëmve dhe të nofullës, tumore të nervit të dëgjimit, sëmundje mundje me së mundje të zemrës dhe qarkullimit të gjakut, së metabolike, sëmundje të veshkave dhe së hormonale e të tjera. Tintu si mund tjetë si pasoj e përdorimit të disa lojeve të medikamenteve, në që se keni një problem të tjil, ekspertët juftojnë të të dëgjoni trajtimet të cilat janë vërtet efektive në lehtësimin e problemit të uaj. Vetit antibakteriale të gjingerit ndihmojnë në trajtimin e tringëllimave të veshit dhe luftojnë agendet patologjik që shkaktojnë infekcionet të ti. Komponimet antiflamatore zvogullojnë inflamacionin dhe ulin djesin e dhimbje dhe. Merë një gotë me uj dhe vendos një të zjetë për 5 minuta, pasi të shikoni që bulzat e para të vlimit mund të shtoni një luk gjedhe me ginger bluhur. Pasi të filtroni, shtoni disa pika në vesh dhe mbani për disa minuta. Këtë trajtim kontrolon presionin e veshit dhe ullë ndjeshëm fishkëllimat e veshit. Hudra Hudra përmban alicin, e cila përbëhet nga përbërës aromatik me veti antiseptike dhe anti-inflamatore, të cila të absorbohen me njërë nga qelizat e brëndshme në lëkur dhe në timpani në veshit. Merë një dy deri në tre thelpi hudur dhe i skushni në dy deri në tre lukë gjellë me vaj susami. Pasit të vini rrën se udhra ka marrë një një gjyrë, i dhe lërë një vajnë tëftohet. Në ndihme në pikatore, shtoni dy dhejë në tre pika në vesh me vaj jo shumë të nëzhet. Pasit të adigjonit këtë video, do juftoj ati bënit like, dhe të shpërndani dhe atë në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqë të tuk.